Man tik tuajnë gjitha produkte që nevojitën sot për me përgatit supën me perime. Po tash për ata që nuk e zotrojnë edhe aq mirë kuzhinën, na mundesh me shpjegu kështu saktësisht me sasi, sona nevojitet, për se cilin produkt me hedh në sigurisht tenxhere për me përgatit supën në fjalë? Po, për 500 ml ujë, na nevojitën spori vaj 50 ml, një qep ofër 50 gram, na nevojitën 100 ml krem Bravo, 200 gram perime, në nevojitën kryp biber dhe veket, dhe një lukë gjys e gjellës në nevojitët minë. Këtu e përbërësit e krem supës, cilën na kemë vendosë të amarojmë sëtë për neshën dhe bashkëshortin e sajtë. Atëherë, pas që kemi gjitha produkte dhe shumë bukur në spjegove sa dhe si duhet të përgatisim, atë fillojmë. Okej, okay, fillojmë. Jemi të gatshëm. Jemi në nevojitët sfori ndima neshës një të njërët vogël, një dros për prirë, edhe unë e kom thikra të këtu, edhe në nevojitën dy qaja, mundësisht, unë për vetë një qaj kash... Po, po, pse jo, pak është edhe ftoft, të dimër, edhe pse këtu atmosfera shumë e ngrokt, po, tek kam u bon zeta, po jo, Mandi, me përgatitjen e ushqimeve që i kemi për sot. Kështu gjitha po t'imblojnë shumë praktike, shpeta, po mbi gjitha, kisha me thonë edhe të shëndetshme. Tash më shumë po preferon perimet, aplikimi tyre në ushqimet e ndryshme, po jo? Perimet janë shumë shëndetshme edhe të fëndirë. Zakonisht, na do të përgatisim qëtu, që e përgatu. Kemi porcionin për dy persona, po? Po, po të kishe ma shumë persona, sigurisht dhe duhet të hedhi ma shumë qep, apo jo? Në na ime thot gjithmonë, qitëm një copë mish ma tje, përshë e vjen dikush në ashtra. Na nuk i bojmë për dy sot, po i bojmë për tre persona. Nesha, kemi mundësi me mësu recetat shumë të shpejta dhe të shëndetshme, pas që thot që nuk i edha që aftë në kuzhinë. Sot Mandi, është këto për me me të mësu ty për dhe gjithë ata që po në shikojnë sigurisht. Diri sa qoj e bon, me përpunoj që të përpunoj me që të supë. Dhe shë ka mundë si një lukë, të lukëm hes gjithës. Sa presim që të kavërdisje, jo dhe aqë gjatë apo jo? Jo, sa që pa pak të skuqet, e i dhe një lukë gjysë mila shto, sa të skuqet kjo, edhe mishin... Një lukë, mishin, pak ma vonë mishin. Milin, milin e lojmë o skuq pak, jo shumë, dhe sa erat i vjen milin, sigur që e bojnë ona tona për halve, po jo shumë e kuq. Mirë. Edhe, atëherë i dhe ujim, edhe... A është koha e milit apo jo? Jo, jo. Dhe dhe pak, presim. Skuqet? Po. Është koha e qajit? E qajit, po. Mirë shumë. Nesha ti nuk pupin qaj për vete? Jo. A ndirët? Një langë, okej. Me që të bofës mirë, presim tash... Në kemë shprej me në nëjtë në zetë. Gjithmonë, se në nevojitet. Në nevojitet. Po, sigurisht. Në zetë e shpejton procedurën. Qepa. Qepa se bila një 2 minuta. Edhe një 2 minuta. Edhe... Perimet jënë gati, vetëm sosi shkon në fund, apo jo? Po. Ti bëjnë agati edhe perimet. Ta është të shojë Mandi që ka përgatit për neve. Unë jam e bindur që ka me qenë. Po, kështu e kemi milin. Përsisht një lukë. Kjo është prapë si pas shijes, apo jo? Po, po, po. Edhe pak kërët një mojnë, se... Kështu si pas qefi tonë? E preferon ma shumë? Biberëci. Pak biberëci.
është më rëndësi kjo raditja e perimeve, është para sosit, kremit, apo pas? Apo nuk ka do një legjë? Jo. Caktum. Kremi kur t'hjellet nuk duhet qa shumë të vloj supa, se dhe më thonë atë trashësin e krem supe që vëdojna me pru, e hup. Po. Dhe më thonë edhe hjellet në fund, ja pa shien. Ta shë hedhim ujna, po? Kërëm supa bësh pak e trash, dikush nuk ka qip me po trash, unë mi hedhë pak ma shumë ujë dhe bëhet pak ma kodë. Po. Ta shë kemi perimet. A presisht 200 gram. Sa ju duhet perimeve? 7-8 minuta 10, sepse këto perimet e obit janë të pasterizume, sterilizume, janë përthuaj se gjysëm bome. Po. Janë në nërvitët një shumë. Po, që t'janë perimet e fresta në nërvitët pak ma shumë kohë. Nërvitët që t'i fërgojme dhe pastaj që t'zijem. E ta që kemi kremin. 100 ml. Për zirë, jo shumë rëndësi me ceka, po. Se është edhe kremi ambëll. Provoj që shtu, jo kështu. Mirë, dhe rëndësi është me provu. Që është po duket? Mirë. Me në mesat jenë, tamam. Atër, supën e kemi. Dhe i beveq nga vyrë në ndima e neshës për supës. Nesha nëse ka mundësi me në ndihmu me pjesën e servimit. Nëse ka mundësi do pjata nesh. Pjotëm. Mandi, që ka në nevojitet për dekorim? Apo kjo supë nuk ka nevoj për dekorim? Perimet i ka si dekorim. Ti edhin që qdojmë misionu në diçka, më nga me zbulju. Për atë arsio dhe për të pysë. E ta shka me t'lin t'y një ide, sigurisht. Ta shtu t'mi hapë kjeset aty edhe me këshyrë. Qka kemi? Po qa kemi diçka për me bo pak ma dekorativ, pak ma... Javën e kalume, i kem hidhë shmand, po jo supa ka qenë një gjyrë tjetër, jo e barë, edhe tash këtu nuk beqesim shmand, po beqesim pak... Tash u bëna një kontrast. Pjata e zezë, qurba e barë, dekur i kuqë. Të shofim tash në këtë rast, që është përdoret? A bëm një qësi lume? Shije nuk ja hubë, normal që të me... Ndeshta me fytë, po. Me hidhë dhe në të masën që është... Do thot, kjo është vetëm për me dekoru. Asë gjë tjetër. Edhe po duket si gjdo erë dhe kësëra dhe shumë bukur. Nesha, si po duket supa? Kështu për fillim. Sigurisht është dhe shishme. Nuk dyshoj as pak. Kjo është recepta e supës për ditën e sotme. Unë shpresoj që edhe neshës dhe t'i pëlqej edhe bashkëshortit neshës. Normal që edhe tjetëra është aty, po na e bërë në vishë si mosër dhe qyshë sërvohet. Edhe na pahum ko, shkoj me vojë me paragjillën e nëzet, e cila është shumë interesantë, qyfte me patate. Muzika.